Është një listë e emrash, pavarësisht se identifikohen dhe janë punojës policie, s'kanë bërë me informacione klasifikuar se ka shëtërorë, edhe asë me sistemet e policisë shtetit. I druajnë një publikimit të informacioneve sensitive të policisë? Ne disponojmë 100% informacionin tonë, asë një informacionin klasifikuar, pavarësisht deklaratave, pavarësisht hedhjes dhe Instagramit, ne jemi në drejtën tonë, jemi në informacionin tonë, s'kemi asgjë të ekspozuar. Sa rrezikshëm është publikimi i dipsisë sistemit, pasi është pretenduar që e kanë dhe mund ta shesin nëpërmjet Bitcoin? Duhet të keni informacionin e duhur në lidhje me sistemin dipsi, çfarë është? Dhe është motor kërkimi. S'ka informacion, s'ka database, s'ka dhëna. Është tregu dipsi dhe me Mex? Mund të them, jo. Ka një frikë... Me gjitha të ekspertiza e marrë qartë dhe t'japi qarën në fund. Ka një frikë mes uniformave blu, pak të në punëzit policisë për emra që kanë dalë. Qëfar masës duhet meren? Po s'ka asë në dojë frikë nga askush. Punojës dhe policisë janë presionin në askut dhe të asë një indicje tjetër në lidhe me të. Gjithë se cili për tyre vazhdojnë të kryej funksionet dhe tyre për kafe. Ka kontrole që janë bërë ditët e fundit për Ris Martinajn. Është afër një përgjigje policia shtetit që ka më shumë se një muaj? Ne jemi duke, pra ju kam bërë me dije që kemi struktura të cilat po ndjekin rast. Jemi në ecuri të proces, qartë jemi në krye të detyrat deleguara nga prokurori, punohet me grupe mik. S'kam për deklaruar asgjë më tepër se kam deklaruar më parë. Faleminderit. Faleminderit.